për ta larguar nga kabineti. Shiko, unë shikoj në dy këndvështrime, pasi largimi është edhe çështje performanse në terren e detyrës, jo domosdoshmërisht lidhet me këtë, po mos riciklimi në një detyrë tjetër ndoshta lidhet me prona. Mund të artikuloj dhe më qartë. Po, ta kuptojmë më qartë. Si e bëni ju këtë lidhje? Mendoj që vendosja një fytyre të re, një profili të ri në ministrinë e jashtme, në këtë moment është e rëndësishme. Pse? Sepse e para, ministrinë e jashtme ka humbur kapacitetet e komunikimit në marrëdhënien ndërkombëtare për disa veprime që janë kryer gjatë vitit fundit, sidomos me Shtetet e Bashkuara, me Kosovën dhe me Greqinë, disa komunikime në Twitter apo komunikime të tjera që janë kryer, mbani mend Twitteri kundër ambasadores Kim. Ose Twitterat gjatë kohës për largimin e zonjës Kim, në mos gaboj. Po. Pratë, okay. Pra, njoftimi ose Twitterat gjatë krizës së veriut të Kosovës, në veri të Kosovës për qeverin Kurti. Ose Twitterat që kanë ndodhur tani gjatë situatës me çështjen Beleri. Pra kemi një situatë ku Ministeri i Jashtme, e cila në fakt menaxhon komunikimin ndërkombëtar me partnerët, e ka humbur këtë kapacitet sot. Dhe duhet dikush që të rivendosi këtë lloj komunikimi. Kjo është përgjegjësi këndvështrimin tuaj Olta Gjaçkës? Natyrisht. Dhe e dyta është ka kushtuar, okay? Dhe natyrisht edhe është çështja e marrëveshjes zyrtare, ku në fakt ecuria e saj tregon që nuk është përmbushur, nuk mund të bëhet, pavarësisht premtimit që ministri Gjaçka i ka bërë kryeministrit në janar të vitit 2021, sapo mori detyrën. Po pse është përgjegjësi e drejtë për drejtë zonjës Gjaçka? Shiko, si historia e marrëveshjes detare lidhet. Duat për ta vazhduar, nuk është për ta vazhduar. Nuk është një çështje që lindi në momentin që u bë zonja Gjaçka ministri jashtë. Jo, kjo lindi në shtetor të vitit 2020. Pra, marrëveshja politike është bërë në tetor të vitit 2020 midis kryeministrit, që mbante edhe ministri i jashtëm, poshtë ministrit të jashtëm, dhe Dendiasit në Tiranë, ku të dy palët ranë dakord për të mbajtur në Hagë. Por aty u bë një gabim teknik, pasi kryeministri ra dakord dhe për metodën ose se çfarë do të shkojë në Hagë. Unë fakt kjo është kompetencë e grupit negociator. Pra kryeministri si autoritet politik mund të marrë vendimin vetëm të shkoj në Hagë, jo si do të shkohet në Hagë. Okay. Dhe kryeministri e kuptoi këtë situatë në fakt dhe vendosi që të bëjë një tërheqje taktike. Mbajmë në atë kohë, unë jam thirrur për herë të dytë në kryeministri. Jam thirrur në atë periudhë për herë të dytë për të marrë drejtimin e menaxhimit të marrëveshjes detare, pra të kësaj marrëveshje, dhe për të marrë detyrën e këshilltarit për sigurinë kombëtare të kryeministrit. Më ka thirrur zotja Gaçi me porositë të kryeministrit, duke kërkuar ndjes për lirimin tim nga forcat e armatosura dhe për çështjen e bazës Sarandës, e kam pranuar, por me kusht që unë të kthehem ushtarak. E pranuan dhe këtë dhe filluan procedurat, por procedurat e kthimit tim nuk u realizuan pasi e kundërshtoi i shefi shtabit përgjithshëm në atë kohë, Barjan Bega, dhe Olta Gjaçka, që ishte ministri i jashtme, duke i premtuar kryeministrit që do ta zgjidhte ajo çështjen e marrëveshjes detare.